Blerta në harroi gërshetat. Shkruar nga Odise Grillo, marr nga antologjia Lulkuqet e Globit, krijimtari për fëmijë. Nëna dhe babai na e pyesin: "Blert, çfarë vizatove për mbi atë flet?" "Vizatova veten." "A nuk e shikoni? Ju jeni të rritur, si nuk e kuptoni?" "Po ç'ke ngatëruar, blet edhe qershi, flutur e kalem, moll edhe kuti?" "Jo, asgjë nuk kam ngatëruar. Në fletore veten nuk kam vizatuar." "Po habitet nëna?" Babai i bën çudi. "Ti nuk je kalem, ti nuk je kuti. Moll edhe qershi ti nuk je moj Blert. Pastaj këtu ç'duan, një flutur, një blet?" "Ju a thot gjyshja, pritni kur të vi." "Kurse dim ne, gjyshja s'mund ta di." "Jo, e di. Gjyshe moj, vra po, se ç'kan vizatuar e ja na trego." Ja ku erdhi gjyshja, vizatimin pa. "Kjo këtu është Blerta," prindërve u tha. Se kur afron mbrëmja, edhe do të fler, i këndoj një këngë që gjumi ta zer. Gjumbi mbi qepalla vete edhe vjen, unë një këngë mbesës nisë dhe i them: "I ke faqet moll, sytë si qershi, hundën si kalem, gojën si kuti. Pa i themje blet, pa i themje flutur, se është punëtore, sepse është e bukur. Pra, në vizatim është vetë Blerta. Verse ka harruar të bëj gërshetat."